Sezoni i verës ka rritur fluksin e personave të cilët i drejtohen spitalit të traumës për ndihmë mjekësore. Drejtori Arben Zenela i thotë se këtë vit është vënë re një rritje e numrit të personave me fraktura të shtyllës kurrizore, si pasojë e hedhjeve nga lartësitë në det. Këtë vit vëmë re një fenomen tjetër me pacientët që vinë traumatizuar për shkak të le të themi hedhjeve nga lartësia ose rënieve nga lartësia. Ka ndodhur me pacientë që kryesisht bëjnë pushimet në Shqipëri, pacientë që nuk njohin terrenin ku le të themi lahen, ku bëjnë plazhin dhe në mënyrë të pavetëdijshme se ku do hidhen, hidhen në një terren që është i fortë, pa thellësinë e duhur dhe janë një numër i konsiderueshëm rastesh që vijnë me fraktura, thyrje të shtyllës kurrizore ose trauma të rënda të kokës. Zenelaj ngresh jetësimin se është rritur edhe numri i fëmijëve që paraqiten me të tilla probleme. Si pas ti, dëmtimet e shtyllës kurrizore mund të çojnë deri në invaliditet. Brenda një periude kohore një mujore që vinë me trauma të rënda të kokës ose dhe politrauma, siç e quajmë ne, kur dëmtojnë shumë organe njëkohësisht. Kjo kërkon rritje të vëmendjes, njohje të kushteve ku pushojmë, rritje të kujdesit të prindërve ndaj fëmijëve, pasi janë probleme që rrezikojnë seriozisht jetën e pacientit në mënyrë të menjëhershme, por në shtrirje afatgjatë janë një kontingjent smurësh që kanë probabilitet shumë të lartë që të mbeten invalid për gjithë jetën. Drejtori i Spitalit të Traumës u bën apel prindërve të tregohen të kujdesshëm me fëmijët gjatë pushimeve, pasi mund të shkaktohen dëme që lën pasojë për gjithë jetën.